ka shumë aktivitete që ndihmojnë në përmirësimin e shëndetit të trurit, si që janë përvetësimi aftësive të reja, leximi, aktiviteti fizik dhe gjumi mjaftueshëm. Megjithatë, regjimi ushqimor është një element kyç për ta mbajtur trurin tuaj të ri edhe me kalimin e moshës. Një rol të rëndësishëm për këtë luajnë disa perime të caktuara. Perimet me gjethe jeshile, si për shembull spinaqi, kale apo rukola, janë të pasura me vitamin K, folate, beta-karotin dhe lutein. Këto lëndë ushqyese luajnë një rol të rëndësishëm në shëndetin e trurit. Këto perime janë të pasura me antioksidantë, të cilat ndihmojnë në luftimin e dëmtimit të qelizave në trupin tuaj. Sa më pak dëm të bëhet në qeliza, aq më i shëndetshëm dhe më i fortë do të jetë truri dhe trupi juaj. Perimet e kryqëzuara. Këto lloj perimesh, duke përfshirë brokolin, lakrat e Brukselit, lule-lakrën e shumë të tjera, janë një burim i fuqishëm i vitaminës K dhe i folatit, vlera ushqyese të rëndësishme për funksionet joshse dhe trurin. Perimet ngjyrë portokalli, patatet e ëmbla dhe perimet e tjera si karotat, specat e kuqit dhe kungujt janë burime të shkëlqyera të beta-karotenit dhe antioksidantëve të shumtë. Ato luftojnë radikalet e lira, të cilat shkaktojnë dëme në qeliza dhe për më tepër, sipas një studimi të fundit, beta-karoteni mund të jetë shumë i dobishëm për sëmundjet neurologjike si Alzheimer. Panxhari është një burim i pasur i nitrateve dhe acidit folik, të cilat nxisin dhe më tej rjedhjen e gjakut në tru. Kjo gjë përmirëson funksionet njohëse të trurit. Acidi folik i njohur gjithashtu si B9 ka treguar se ndihmon në uljen e rrezikut të disa çrregullimeve neurologjike dhe psikologjike si Alzheimer dhe depresioni.